Cilët janë prioritetet tuaja si kryetari i Federatës së Mundjes së Maqedonisë? Pika e parë do të jetë zhbllokimi i tërësishëm i federatës, se së do të marrim pjesë askund, nëse nuk zhbllokohet federata. Kemi dikun mbi 2 milion denar borxhe ndaj në vend dhe jashtë vendit, duke filluar edhe pi komit duke filluar pi qendrës botërore të fillës e nëpër vendkalime tjera këtu si, ku kanë marrë pjesë, ku kanë qenë dhe nuk kanë bërë paga. Pika e parë do të jetë zhbllokimi i federatës nga borxhet. Pastaj do të fillojmë me programin siç ka rrjedhë edhe në kohën e më përparshme që të bëjmë pjesëmarrjen në të gjitha kampionatet që do të jenë jashtë vendit tonë, në për turnej, përgatitje, siç ka hije një federatës tjetër.